humbi jetën para një muaj në sallën e lindjes, por që prej asaj kohe, familjarët ende nuk e din shkakun. Mjekët nxorën arsye të ndryshme, si pikësi e gjaku, por edhe ata kardiak. Ata protestuan para dite para prokurorisë së Fierit, ku kërkuan drejtësi. Jemi shumë të irrituar nga ngjarja që na ka ndodhur, jemi të demoralizuar tërësisht. Nuk ekziston shteti për ne. O të na zgjidhë problemin shteti, o ndryshe ne do hakmerremi vetë. Do dalim zot vetes, do vemi ta vrasim atë doktorin, atë plerin që na vdiq vajzën tonë atje. I lutem shtetit edhe prokurorisë së Fierit që të vëri dorën në zemër për ato dy vajza që janë jetime. Akuzojnë mjekët se janë treguar të paaftë dhe kanë neglizhuar. Spitali publik është kryer spital privat, nuk ka ç'a themi. Lëm me bakshishe, nuk gopen. E fillojnë atë që nga shtazania, që nga fillimi i shtazanisë deri në lindje duan miliona lek. Pse nuk doli ai doktori, ta takonte vet bashkëshortin e t'ia thoshte vet siç është për të thënë, po dërgon të tjerët, sanitarë, infermier kush i kishte thënë. Pse nuk ishte kardiologu gjatë operacionit? Pse nuk bëri konsult kardiologu një orë përpara operacionit? Pse nuk ishte aparatura aty në sallën e lindjes? Bashkëshorti Elizabetës thotë se mjekët po mundohen të manipulojnë faktet. Kanë lënë çdo gjë në arrest. Asnjë mas nuk është marrë. Mjeku vazhdon të punojë. Mjeku vazhdon të jetë i qetë në jetën e vet. Asnjë pezullim nuk është bërë deri në momentin që të dalë ekspertiza mjeku ligjore. Kta i kanë lënë gjërat në arrest. Por jo, Eduard Kapaj dhe Sonila Kapaj, anestezisti nuk e di se kush është, do t'ia kisha përmendur dhe emrin atij, dhe s'e ka mësuar e sot, s'kam si ta mësoj kur mua askush nuk ka thënë që po ishte ky, ishte edhe ai. Nuk e di. Ja, por mjekin pa kujdesëm pra. Pasur rasti tjera ky mjek? Po. Ka qenë një 28 vjeçare në fshatin Drenov, nuse e martuar. Para një javë ka ardhur vllai i saj aty, ka bërë analizat dhe më ka shprehur ngushëllimet. Edhe më ka thënë, ai është legend, është matrapaz. Çdo gjë bëhet privatisht. Kur i thmer në telefon, doktor ku jet, të vim për vizit, të thot, më para hajde te klinika private, se sa të thot hajde te spitali, se jam në turn. Vajza nga Drenova e Ballqit humbi jetën më 21 prill. Ashtu si ishte planifikuar, ajo lindi me operacion. Gjendja shëndetësore u përkeqësua më një herë. Rreth 3 orë pas lindjes së vajzës, 31 vjeçaria humbi jetën. Elizabeta la pas dy vajza. Familjarët kanë paralajmëruar se do të përshkallëzojnë protestat, nëse nuk dalin para drejtësisë mjekët.